Dikur vinte këtu si Ministër i Mbrojtjes, pozitë që e pati marë pavarësisht protestave të Maqedonasve. Por një dekadë më vonë, Talat Xhaferi fare komod dhe pa kundërshtime në rrugë, po hyn në ndërtesën e qeverisë për të bërë kryeministri i parë shqiptar i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Këtu postin që do të jetë teknik e pranon nga Iqe Ebraktisi, partneri i koalicionit qeveritar Dimitar Kovacevski. Talat Xhaferit i uroj punë të suksesshme si kryetari kësaj qeverie teknike me ministrat e mezëvendësit. Besoj që qeveria do të jetë përkushtuar fuqishëm në interesat, prioritetet e qytetarëve dhe shtetit me kompetencat ligjore. I sa po zgjedhuri në kryet e ekzekutivit të Maqedonas e siguroi pararsin për rrugën që do të ndjek. Kushtetuta dhe ligjet që do të jenë baza mbi të cilën do e mbështes çdo vendim dhe veprim që ndërmarrim si qeveri. Veç kësaj, është kryetari deritanishëm i kuvendit u zotua për mos ndryshim të kursit euroatlantik të shtetit Maqedonas. Që për qeverin, ruajtje dhe promovimi i partneritetit të Republikës së Maqedonisë së Veriut në kuadrët aliancës së NATO-s dhe mbetja besnik në politikës së përbashkët të jashtme dhe sigurisë të Bashkimit Evropian, nuk ka alternativë tjetër. Ndër punët e para që Xhaferi do t'i bie hiset i krye në këto 100 ditë, sa do t'a ushtroj funksionin e kryeministrit, do t'jetë përgatitja e vendit për zgjedhjet e reja nacionale që mbahen me 8 maj, si dhe ato prezidenciale 2 javë më herët.